S'ka asnjë fjalë që më ftume, po. Do më thonë është lidhje se ka filluar. A je të kuptoj? Me të jashtë. Kështu që nuk kërkoj dashni. Pse s'po liste me të me ta? Ha? Seriozisht. Okej piludës që kërkon me dal e, me nxjerr Benitën në qatë pozicion, po Benita, a nuk është kjo që na kallzojnë prajmin e kalum, qysh mundet një femën e re me ndërhy mes dy e, një shifti mes dy personave, Klodit dhe Charlizit. E tash ti çaj bo Benit. A nuk të vjen turp për veti, domethënë qysh i vjen kjo, mos bë ç'a bëj unë, po bë ç'a thom unë. Do me Eliona s'po bëj ka. Eliona s'bën me bo, ti bën me bo. Nëse Eliona u kon e keqe dhe nëse Eliona ka bo gabim, ti je dy herë ma e keqe se ti na ke jep këtu ligjërata qysh nuk bën me bo çka po bën uh, Eliona. Po ti çka po lyp me bo? Po a t'vjen më turp me fol këtë diskutim më? As për lojë nuk bëhet ky diskutim, as as për me me, me ndru mendjen e lojtarëve tjerë nuk bëhet ky diskutim. Se duhet me kon koherent. Turp Benita.